Policia e Tiranës ka vënë në pranga 8 persona, 10 të tjerë janë proceduar penalisht dhe një tjetër është palur në kërkim. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, ata kanë kontrabanduar lloje të ndryshme barnash. Gjatë finalizimit të operacionit policor, u sekuestruan rreth 100 lloje të ndryshme barnash të dyshuara të kontrabanduara me vlerë të konsiderueshme monetare.